Poză, duminica, aprofundă ni putem, pa. Jo, te garda e Rodrigues. Vrau katër veta, Bertagosi dhe të tjerë sa ishin në Vigri, janë tentative vrasje sipas ligjit, se i përdori armë kur mundoi demonstrata. A mundet komandanti i gardës të urdhë pas mori urdhën miratim nga komandanti i vet? Kush është komandanti i gardë, komandanti i gardës? Është ministri brendshëm, është kryeministri. Pse nuk thotë edhe listi jotë që aty jo jemi, nuk, pse nuk thotë se kush e urdhëroi kryeministrin ose ministrin brendshëm që dha urdhën për vranë njerëz? Kush e ka urdhëruar? Ku ka marrë miratimin për vranë njerëz? A jeshtë në duhet edhe në fashizmi nuk vret në rukë, që si ka vetë qeveri e bërishë. Në këtu do të klasi ajo, dhe i tjetër që në dhe të këtë nuk e di, kësëm që një, po që gjukata për vëjet kanë dështuar në jetit. Dhe në kanë borë, në kanë të rejnë besë, i në ja kemi në ndërësisë, dhe vazhdojmë të ndërësisë. Në momentin që jam i pinër se gjukata Strasburë, ka mund edhe vendimi sa është i detyrueshëm, jo fakultativ. Se ajo prokuria e Tiranës në sot do t'i marrin parasysh, nuk bërë parasysh, aje e detyruar t'i zbatoj me spakun, me gjukatër, me gjitha dhe qeveria. Ramët duhet t'i zbatoj ato pika që ka caktuar Strasburgu, sepse kena marrëveshje me to dhe jemi detyruar t'i zbatoj. Se ndryshe, asë në Europë, asë në Balkanë nuk nga prënë të matë.